Mirë se vini në ambientet e Neranxi Group. Sot do ju tregojmë se si mund të regjistroheni në Institutin Kulinar Neranxi. Regjistrimet për vitin e ri shkollor 2025-2026 kanë filluar dhe të rinjtë shqiptarë që kanë zgjedhur Institutin Kulinar Neranxi janë të shumtë. Për ty që nuk je regjistruar akoma, ja disa shpjegime. Në IKN mund të regjistrohet çdo individ që ka mbaruar shkollën 9 vjeçare, shkollën e mesme ose të lartë. Nuk ka asnjë kufizim moshe, të gjithë janë të mirëpritur. Shkolla pranon dhe student të huaj, pasi kemi programin e studimit dhe mësimdhënien dhe në gjuhën angleze. Dokumentacioni i nevojshëm: fotokopje e kartës së identitetit, fotokopje e diplomës së shkollës 9 vjeçare ose maturës, 2 fotografi. Regjistrimet kryhen pranë ambienteve të IKN nga e hëna në të premte, nga ora 9 deri në 5. Mësimi zhvillohet nga e hëna në të premte sipas programit. Për kurset 1 deri në 9 muaj, pajisesh me certifikat. Për shkollën 2 plus 1 vjeçare, pajisesh me diplomën, e cila njihet brenda dhe jashtë vendit. Ju presim në Institutin Kulinar Neranxi. Regjistrimet vazhdojnë.